Do me thënë, unë për Indrin kam ndjenjë. E thash këtë gjë live aty, e kam thënë këtu njerëzit e dinë. Ti më kërkon falje dhe fill mbas asaj gjëje, thua atë gjë. Do me thënë, pse për të më lënduar mua? Që, Po dhe për a më kupton ngric që, me që të ty. fus xixa, Po që ta unë të shqyre çfarë mënyre, veç qërja mënyrën, po e flliqt. Pikërisht, e këtë po të them dhe unë pikërisht. Indri nuk e dha veten, se ai nuk reagon në kështu gjëra, është dhe mirë bëri. Unë se dhash vete, kaloj. Shkon te Adi me Olën, prap diçka i tha, që të fuste pak ato xixa. Mes tyne, a? Se qa i kishte thënë Olës që kur Adi flinte, i lëshoheshin ato flokët, kur kemi fjete fakiri. Ca budalliqe kështu, më kupton? Po, Gjëra të vogla. edhe shkoj ke për qafke edhe Odin, se ne masi që u afrun me Olën. Po, pra, po, janë Zot budalliqe. fanjeri, nuk. Janë budallalliqe, budalliqe. Se nuk i ka hija, kupton, se nuk është 20 vjeç. I ka 40 e kusur.